Mbrëma dhe mirëserë do të jemi në Newsline, unë jam Vjol Gjafaj, do të jemi bashkë si gjithmonë në vijim me zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente. Një aksion i madh i Europol në Spanjë vuri në pranga 27 persona të dyshuar për trafik droge dhe për pastrim parash. Kreu i bandës, sipas policisë, ishte një shqiptar. Europol ka shkatruar një tjetër organizat kriminale të trafiku të drogës dhe pastrimit të parave. 27 persona kanë rënë në pranga nga autoritetet spanjole në 6 provincat të ndryshme, teksa drejtuesit e kësaj organizate raportohet se janë shqiptar. Hetuesit ka mundur të zbulojnë se në krye të strukturës kriminale ndodheshin dy shtetas shqiptar, njëri që vepronte si drejtues dhe tjetri si kontabilist. Kreu i organizatës me origjinë shqiptare u arrestua si përgjegjës për veprën penale të plagosjes dhe armëmbajtjes pa leje, pasi kishte rëmbyer një person. Së bashku me shtetasit kinez, shqiptarët kishin formuar një strukturë në të cilën përfitonin avantazhe të ndërsjellta dhe përfitime që rrjedhin nga aktivitetet kriminale me të cilat ata ishin përfshirë. Organizata e përbërë nga shtetas shqiptar dhe kinez mbështeti organizata të ndryshme ndërkombëtare për të pastruar fondet e marra në mënyrë të palishme për të lehtësuar pagesat për trafikun e drogës. Gjatë kontrollit u sekuestruan 615.000 euro cash, 10 ora luksoze me vlerë mbi 400.000 euro. Dy automjete të nivelit të lartë, makineri numërimi parash, pajisje kompjuterike dhe celular të koduar. Hetimi filloi si rezultat i raporteve të inteligjencës kriminale të dërguara në Europol, fal të cilave u bë mundur identifikimi një organizate të përbërë nga shtetas me origjinë shqiptare, kryesisht për mbjelljen e marijuanës në ambiente të mbyllura. Që nga viti 2018 ata kishin dy koordinator me origjinë kineze, të cilët dyshohej se menaxhonin një portofol të madh me institucione të shumta aziatike, të shtrira në të gjithë territorin kombëtar. Policia e Tiranës vijon kërkimet për autorin e plagosjes së një efektivi të forcave shqiponja, ngjarje regjistruar pas ditën e djeshme në zonën e Ishkinë studios në kryeqytet. Fatmirësisht efektivi i policisë është jashtë rrezikut për jetën, ndërsa përkapjen e autorit të dyshuar 42 vjeçarit Kleret Bozhani, policia ka vënë në dispozicion një shpërblim prej 20.000 eurosh. Policia e Tiranës vijon kërkimet për 42 vjeçarin Kleret Bozhani, që mbrëmjen e kaluar plagosi me pistolet efektivin e shqiponjave Edlir Alleshi. Autori dyshuar qelloi me dy plumba në drejtim të efektivit duke plagosur në bark. Ngjarja ndodhi në rrugën Hysen Xhura në zonën e Ishkinë studios, ku patrulla shqiponjëse ka ndjekur 42 vjeçarin pasi kishte marrë informacion se ai po qarkullonte me armë zjarri. Kur ka konstatuar patrullën e policisë, 42 vjeçari Bozhani është futur në hyrjen e pallatit ku banonte dhe gjatë ngjitjes së shkallëve ka qelluar efektivin. Më pas, sipas dëshmitarëve në vend ngjarje, autori është larguar me makinë dhe i armatosur. Policia e Shqiponjave, Edlir Alleshi, u dërgua me urgjencë në spitalin e traumës ku i nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale. Mësohet se gjendja e tij është jashtë rrezikut për jetën. Autori i dyshuar Kleret Bozhani nuk rezulton person me precedent penal në territorin shqiptar. Ai ishte kthyer nga Italia prej pak kohësh. Të afërm të tij që u morën në pyetje në polici pas ngjarjes, tan se 42 vjeçari kohët e fundit kishte shfaqur shenjat depresioni. Drejtuesi i policisë Tiranës Tonin Voce në një prononcim për gazetarët, tha se policia ofron shpërblim për kapjen e autorit. Ky person mendojmë që është përsëri armatosur dhe ka shenja të theksuara depresioni. Vazhdojnë veprimet e policisë në vendin e ngjarjes. Jemi duke komunikuar në mënyrë të vazhdueshme me familjarët dhe me çdo burim. Policia shtetit vendos në dispozicion të publikut shumën prej 20.000 eurosh për çdo informacion të vlefshëm që mund të jepet që çon në kapjen e këtij autorit. Për mediat foli edhe ministri i Brendshëm Taulant Balla. Nga spitali i traumës ku vizitoi efektivin e plagosur, ministri bëri thirrje që autori i ngjarjes të dorëzohet. Vetëm ditën e sotme në rrugët e Lezhës janë regjistruar 4 aksidente automobilistike, 7 persona kanë mbetur të plagosur, 3 prej tyre në gjendje më të rënduar shëndetësore. Disa aksidente ndodhen përgjatë ejntes në rrugët e Lezhës duke lënë të plagosur të paktën 7 persona. Herët në mëngjes, dy vajza mbetën të lënduara pasi makina që po udhëtonin u përfshi në një aksident në superstradën Lezhë-Shkodër. Burime në vend ngjarje thanë se makina bërë një parakalim të gabuar dhe u përplas me një kamper ku udhëtonte një çift turistësh nga Gjermania. Përplasja mes mjeteve ishte e fortë, kamperi doli jashtë rrugës duke u përmbysur, ndërsa mjeti vogël thuajse u shkatrua në pjesën e përparme. Përpasoi dy vajza të moshës 28 dhe 30 vjeç morën fraktura të shumta në trup, ndërsa turistët nga Gjermania nuk pësuan dëmtime. Një tjetër aksident ndodhi në rrugën dytësore Rril-Shënkoll.
Përplasja e tre mjeteve ku njëri përfundoi në kanal shkaktoi plagosin e tre personave, të cilët janë në gjendje të mirë shëndetësore. Rreth mesditës të enjtes, një grua që ishte duke kaluar në hyrje të qytetit u përplas nga një furgon i linjës Lezhë-Torovicë. Këmbëstoria pasoi dëmtime të shumta dhe ndodhet në spital në gjendje të rënduar shëndetësore. Ndërkohë, po të enjten, një ciklomotor doli nga rruga në hyrje të Shëngjinit. I plagosur mbeti drejtues i mjetit, i cili ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Shpejtësia e lartë dhe mos respektimi rregullave të qarkullimit njihen ndër shkaqet e aksidenteve rrugore. Ne do të qëndrojmë në temë në studio për të diskutuar më gjërësisht. Më është bashkuar zoti Besfort Lamallari, zëvendës ministri i punëve të brendshme. Mirëmbrëma zoti Lamallari. Mirëmbrëma, faleminderit. Në fakt, unë do doja ta nisja nga plagosja efektivit të policisë, mbrëmjen e djeshme, në çfarë pike janë kërkimet. Ne ndoqemi material të përgatitur vetëm pak më herët, është vënë një shpërblim në dispozicion, një shumë për 20.000 eurosh për këdo që jepi informacion për të gjetur dhe autorin e dyshuar, që është një 42 vjeçar, me sa di jeni në tratativa me familjarët që 42 vjeçari të vedorzohet. Çfarë po ndodh? Spari, Viol, është lajmi mirë që punonjës e policisë tashmë ka kaluar rrezikun për jetën. Dhe ky ishte një lajmi mirë për gjithë ne, spari për familjarë, por edhe kolegët e ti në organizatën e policisë. Nuk mund të mendohet ditën sot me që dikush të guxojë dhe të vërë, të vendosë dorë ndaj punonjësve të policisë, apo akoma më keq të përdorë armët ndaj tyre. Kjo është arsye edhe pse ne kemi këmbgulur fort për ndryshime edhe të kodit penal, ashpërsim të dispozitave të cilat lidhen pikërisht me garantimin e integritetit trupor, shëndetit dhe jetës së punonjësve të policisë. Në fund fundi ato janë duke zbatuar detyrën dhe këtu kërkohet dhe mirëkuptimi dhe mbështetja e publikut dhe dua të shfrytëzoj këtë mundësi edhe për të bërë thirrje për të përsëritur thirrjen që ka bërë edhe në orët e drekës sërish policia e shtetit duke inkurajuar të gjithë qytetarët që të bashkëpunojnë me policinë të ndajnë informacion të vlefshme për kapjen dhe lokalizimin e personit në kërkim. Gjithashtu, jo pak e rëndësishme, negociatat me familjarët vijojnë. Nga ana tjetër, kjo është një thirrje që ne e përsërisim dhe ndaj personit i cili duhet të dorëzohet. Policia është e vendosur për kapjen e tij. Kërkimet vijojnë në mënyrë intensive në çdo qytet të Shqipërisë ku dyshohet që ai mund të jetë dhe janë bërë disa 10 banesa janë kontrolluar. Ne duam që kjo të marrë fund një orë më parë. U tha që ndoshta kemi të bëjmë me një person i cili ka probleme të shëndetit mendor. Ka indicie për këtë apo është ky një person me precedent më parshëm penal? Personi është dhe thirrja që u bëdhe nga drejtori vendori policisë Tiranë ishte ndaj qytetarëve që tjenë gjithashtu të kujdeshëm duke marrë parasysh që personi mund të jetë i armatosur dhe edhe me shenja të depresionit, kështu që po flasim për një person të rrezikshëm, kjo është ajo çfarë është më rëndësishme, çdo element tjetër mbetet për t'u vlerësuar në vijim, por ajo çfarë është më urgjente, më rëndësishme është që teksa i urojmë shërim sa më shpejt punonësit të policisë të plagosur, gjithashtu besojmë fort që çështja e kapjes së personit do jetë çështje shumë e shpejtë. Çështje orësh. Dakor. Zoti Lamallari, tempulli, aksioni që angazhoi rreth 3000 efektiv të forcave policore nga të gjitha strukturat u shtri në disa qytete të vendit me qindra persona të arrestuara, në mos gaboj rreth 240. Do të vijoj ky aksion dhe të paktën nga ajo çfarë u tha pas arrestimit. Do të ndalet vetëm të shpërndarësit apo hetimet po zgjerohen, po vijojnë për të shkuar deri te kokat, deri te bosët e këtyre shpërndarësve, nëse mund t'i quaj kështu. Operacioni do të thojë vetëm sa ka nisur. E para do të kuptuar që po flasim për një ndarje me një fenomen i cili ishte përhapur gjërësisht dhe sidomos ku bëhet fjalë për cënimin e një grupi shumë vulnerabël që janë të rinjt, kryesisht nxënësit dhe studentët të cilët frekuentojnë shkollat nënvjeçare apo të mesme. Prioriteti maksimal i policisë së shtetit dhe i ministrisë brendshme është të garantojnë pikërisht sigurinë e mirëqenien e tyre, sidomos gjatorëve që ato janë duke ndjekur pra shkollën.
kjo është një detyrim ndaj çdo qytetari, sidomos ndaj familjarëve të cilët duan të jenë të qetë kur fëmijët e tyre janë në shkollë. Kështu që kur ne lajmëruam dhe paketën e sigurisë në shkollë, nuk kuptonim sigurisht dhe një aksion të tillë, i cili do të shoqërohet së pari me prerjen e duarve të krimit që zgjatën ndaj këtyre trimëve, të cilët shfrytëzohen edhe për shkak të vulnerabilitetit të moshës së tyre dhe manipulohen nga në mjedise të ndryshme dhe ne kjo ishte arsye edhe pse ne përcaktuam konceptin e perimetrit të sigurisë në shkolla jo vetëm brenda oborit të shkollave, por edhe ambientet përreth, që do të thotë edhe ambientet e bar kafe apo lokale të cilat shfrytëzohen qoftë edhe për parti nga trinj, ku dhe përdoren dhe abuzohen me drogat. Ajo çfarë është për të përshëndetur është që nga nisja e këtij operacioni për te numrave të arrestime, ato vijojnë, sigurisht janë personat të cilët janë kontakti i parë me përdoruesi, dhe është për të përshëndetur goditja dhe ndërpreja e dekurajimit, do të thoja, e këtyre elementeve kriminal të cilët kanë ofruar droga, që do thotë tashmë balanca e kostove dhe përfitime kanë ndryshuar në pologaritin që çdo kriminal bën, në favor të kostove, pra që do të thotë dikush kostoja rreziqet që marrin në parasysh dhe përfitimet janë të pakrahasueshme në kuptimin e kostove të rënduara ndaj kriminalëve të cilët deri më parë vepronin të lirë ndaj këtyre të rinjve. Kështu që sot nuk ka kompromis, sot jo vetëm brenda perimetrit të sigurisë, por edhe mjediset përreth janë në vëzhgimin e policisë së shtetit, që do të thotë jo vetëm shpërndarësit, por edhe informacionet që përpunohen nga personat pra, që janë arrestuar tashmë dhe operacioni vion. Pra nuk kanë dalur si operacion, kanë dalur, po vijon dhe po zgjeron. Ju e keni parë në fakt që nga nisja e operacionit deri më pas, deri në aktualisht, kemi pasur persona të tjerë të cilët janë arrestuar, janë të tjerë në kërkim. Policia do të thoja është në ndjekje të tyre deri në momentin e vënjes tyre përpara përgjegjësisë ligjore, përpara organeve të drejtësisë. Vijon hetimet janë thellohen më tej sigurisht edhe me kapjen e këtyre personave. Ne jemi, ajo çfarë është për të përshëndetur është fakti që nga nisja e këtij operacioni, lancimi i paketës së sigurisë në shkollën nga Ministria e Brendshme, kemi në fakt disa, ne konstatojmë vetë aktualisht që kemi disa zhvillime pozitive, si në kuptimin e rritjes së ndërgjegjësimit, pra më shumë persona, më shumë aktor po flasin ndaj këtij fenomeni. Kemi vetëm këto orë të fundit, kemi disa media të cilat në mënyrë të përgjithshme pra të gjitha po flasin mbi këtë fenomen, mbi droga, duke ftuar këtu dhe ekspertë, të cilët në mënyrë shumë profesionale kanë trajtuar edhe çështjen e rrezikeve që u vijnë sidomos të rinjve atje pasojë, dhe kjo ka të bëjë pikërisht me atë ndërgjegjësimin që duhet të rrisim mes të rinjve së pari, të cilët duhet të kuptojnë realisht rrezikët që vijnë nga përdorimi i këtyre drogave, të cilët ndoshta fillojnë si eksperiment, por më pas mund të kushtojnë jetën. Është vetëm policia angazhuar apo ka dhe institucione tjera, institucione arsimore bashkëpunoni me shkolla, si funksionon praktikisht? Janë është policia në kuptimin e zbatimit ligjit, por janë dhe institucione të tjera të cilat janë të detyruar sipas ligjit, por edhe në kuadrin të paketës sigurisë në shkolla. Kujtojmë që kjo ishte një marrëveshje mes Ministrisë së Brendshme dhe Ministrisë së Arsimit, e cila përmban disa angazhime konkrete, ku përfshihen dhe institucionet të tjera, agjenci lizbatuese, por edhe inspektorate, si ato që lidhen me pra sigurinë rrugore, gjithashtu është shumë e rëndësishme, pra dhe kjo pasohet dhe më pas propozimit e ekspertëve për ashpërsim të dispozitave të kodit penal lidhur me skeletet e sigurisë rrugore, sidomos ku bëhet fjalë për ato skelet që konstatohen pran mjediseve që flasim, pra shkollat, ku rrezikohet jeta e nxënësve dhe trimëve, dhe nga ana tjetër flasim dhe për inspektoratet të higjienës, të shëndetit, të cilët duhet sigurojnë që ambientet përreth shkollave ofrojnë shërbim cilësor dhe brenda parametrave ligjor, për të mos kemi abuzime ligjin, pikërisht sepse po flasim për një kategori shoqërore shumë vulnerabël, që janë të rinjtë. Nxënësit, drogat sintetike, formula të krijuara edhe brenda 24 orësh që nuk dihet as se çfarë janë, të krijuara në kushte dhe higjieno-sanitare të tmerrshme, pra as në laborator jo. Të gjitha këto që i shiten të rinjve, që asë nuk kuptohet se çfarë janë, dhe ne patëm më rastin dhe atyre karameleve që erdhën në formën e karameleve gomoze, si Haribo, dhe
që nuk dihet çfarë janë, pra edhe prindrit e kanë më të vështirë që ti kontrollojnë fëmijët, po ndoshta edhe mësuesit, se besoj që policia e njeh si lloje drogrash. Për parandalimin e këtyre çfarë bëhet? Duke qenë se janë shpikje të reja, po them. Po përmenda më herët edhe faktin që ndërgjegjësimi publik, çdo natë kemi tashmë emisione të cilat i dedikohen pikërisht këtij fenomeni që shumë shqetësues, do të jetë shqetësues për çdo kënd, jo vetëm për ata që janë e kanë detyrë shtetërore, por për çdo qytetar, çdo familjar, çdo aktor shoqërisë edhe civile patjetër, pasi të gjithë kanë një rol për të luajtur në këtë drejtim. Më vjen mirë që shoh ekspertë që trajtojnë rreziqet që lidhen pikërisht me këtë drogë. Nuk janë droga të reja në fakt, janë droga që prodhohen në një harg kohor për 24 orë çdo ditë në laborator në kushte mizerabël, do thoja, të mirueshme qoftë në Azi apo në edhe vendet e rajonit, vendet të ish republikave sovjetike apo edhe vende pse jo të Bashkimit Evropian në kushte të pa kontroluar laboratorike, ku prodhohen këto droga sintetike kryesisht, të cilat për shkak të përmbajtjes së kimikateve të ndryshme janë shumë të rrezikshme për jetën e përdoruesve të tyre dhe janë komplet të çdo lloj kontrolli të inspektorateve apo të agjensive lizbatuese, ato janë droga që prodhohen aty për aty, qarkullojnë në një mënyrë të caktuar dhe shtetet kryesisht përpiqen të jenë në kohë reale të detektojnë dhe të ndajnë këtë informacion dhe me vendet e tjera, kurdo që identifikohet një drogë e re e prodhuar. Mund të them që vetëm në Hollandë, për shembull, llogaritë që mbi 20 droga të tilla sintetike prodhoheshin në laborator në kushte të tilla të mirueshme. Pra në 24 orë kemi droga të tilla që prodhohen te çdo lloj kontrolli dhe jashtë ekspertizës dhe njohjes së ekspertëve. Pra detektimi këtyre si bëhet? Pikërisht, detektimi këtyre është janë agjenci shumë të profesionale, do thoja, agjenci të Komisionit Evropian, të cilët ka një agjenci, Komisioni Evropian, i cili agjencia për drogat, pra për varësi nga droga dhe drogat e reja, pra e cila me njëherë sapo njoftohet nga agjencitë e ndryshme lizbatuese për kapjen një droge, që e cila nuk është e përfshirë në listën e drogave psikotrope, dhe njoftohet për efektet e dëmshme në trupin e përdoruesve. Dhe këto më njëherë e studiojnë dhe ndajnë këtë informacion në kohë reale dhe me gjithë vendet anëtare. Pra, merret informacioni sigurisht. Dhe dihet për çfarë bëhet fjalë. Tani çfarë bën Shqipëria, duke qenë se ne nuk jemi vend anëtar i Bashkimit Evropian, ne gjithsesi ishim të parë në rajon të cilët bëmë një marrëveshje me këtë agjenci, pra jemi si DEA në anglisht quhet, pra Agjencia për Varësinë ndaj Drogave dhe Përdorimit të Drogave, e cila është realisht një agjenci me shkencëtar, me profesionistë, të cilët bëjnë pikërisht këtë lloj propunimi informacioni dhe mundohen të kenë një tablo në reale të drogave që prodhohen dhe detektohen nga agjencia lizbatuese. Kështu që Shqipëria, duke marrë parasysh rëndësinë dhe seriozitetin e këtyre efekteve që sjellin sidomos për shëndetin publik të mbarë popullatës droga të tilla, lidhi një marrëveshje me agjencinë e drogave dhe tashmë edhe me lancimin e paketës sigurisë në shkolla, nisi brendshëm gjëja e parë që në fakt që ka kërkuar edhe nga policia shtetit ka qenë pikërisht njohja me këto droga, përditësimi i kësaj liste dhe sigurisht dhe çuar përpara edhe përmes ndryshimeve ligjore. Kjo është gjëja që ne aktualisht po punojmë për të bërë të mundur ripërditësimin dhe kjo është një punë që vjen vazhdimisht që duhet bërë në mënyrë të përditësuar, pra përditësimi i listës me drogat psikotrope që do thotë janë të dëmshme dhe kjo varet shumë edhe nga sinjalet që ne marrim nga vendet e tjera kurdo herë që detektohet një drogë e tillë. Në informacionin tuaj ka prodhim në Shqipëri të këtyre lloj drogave? Në informacion, janë kryesisht janë droga të cilat janë tranzituar apo janë në mënyrë klandestine kanë kaluar kufit. Ka edhe një problem tjetër, unë përmenda më herë që duke qenë se jo të gjithë këto droga, pa janë droga që prodhohen rishtazi, janë të reja dhe nuk janë asë në listën e drogave të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, në listën pra edhe të Shqipërisë, pa nuk mund të edhe të ndalohen për shkak se nuk janë të përcaktuar si lëndë të ndaluar. Mund të ndalohen në kufi. Pikërisht. Kështu që duhet të përfshihen pjesë e listës, të jenë të ndaluar, të jenë të dënueshme. Dhe kjo është puna që sfida dhe për agjencinë lizbatuese, të cilat duhet gjithmonë të përditësohen me këto droga. Dhe flasim për drogat, të cilat janë në fakt thash, e përmenda për nga vetë natyra e tyre, janë përzierje, janë koktele kimikatësh të ndryshme, të prodhuara në kushte të mërzitshme mizerabël, pra pa kurfar kontrolli dhe askush nuk di çfarë prodhohet aty, çfarë ka aty dhe efektet që mund sjellin këto droga janë realisht të paimagjinueshme. Kështu që vërtet kjo duhet të shërbejë edhe një thirrje ndaj çdo triu
për të kuptuar që ndoshta ajo mbrëmje që mund duket një mbrëmje e parezikshme, në fakt mund të shkaktojë të ardhmen e tyre. Zoti Lamallari, dhe një pyetje të fundit, me që folim për ashpërsimin të kodit penal, por kemi edhe kodin rrugor, të paktën nëpër media ka qarkulluar një draft para prak, ku thuaj një nga pikat paktën që mua ma vrau syrin ishte 3 vite burg për parakalim të gabuar. Është serioze, është në plan për të bërë kjo? Ka një ajo çfarë se që duhet një kontroll më i ritur dhe më i ashpërsuar për sa i përket sigurisë rrugore, se vetëm para pak ne e dhamë një kronikë që vetëm në Lezhë sot ka pasur 4 aksidente automobilistike. Sigurisht. Shiko, ka një moment ku është ndërgjegjësimi. Po ka edhe një moment ku mbaron efektet ndërgjegjësimi dhe disa persona thjesht janë mosprofilës flagrant të ligjit, duke rrezikuar kështu jo vetëm shëndetin dhe jetën e tyre, dhe të personave që kanë në mjet, por edhe të personave të tjerë të pafajshëm, kalimtar apo edhe vozitës mjetësh. Kështu që kjo sigurisht duhet të ndryshojë, nuk është çështje thjesht gjobe, minimalisht heqja e patentës, por patjetër dhe ndëshkim penal. Që thot përgjegjësia penale duke e privuar personin edhe nga liria, sepse diskutimet që po bëhen nga grupi i punës, ku ka ekspert do të drejtohet nga profesionistët juristët më të mirë që ka ky vend për ndryshimet e kodit penal, dhe me pjesëmarrjen e profesionistëve të cilët kanë punuar në institucionet si në policinë e dhe në institucionet tjera të drejtësisë apo zbatimit të ligjit prej vitesh tashmë, dhe e bazojnë të gjitha këto rekomandime dhe vlerësime që japin në grupin e punës, e bazojnë në përvojën e tyre të gjatë dhe në analizat që kanë bërë pikrisht në rastin konkret në skelet e kodit rrugor. Pra, është serioze këto 3 vjet për parakalimin? Nga parashikimi që që zdon aty, përfshihet nga gjob deri në 3 vite. Duke marrë parasysh këtu dhe elementat cilësues që janë pikrisht skelja sjellja flagrante, tejet haptazi mosprofilse, që rrezikon dukshëm jetën e qytetarëve. Që do thotë, kjo mbetet për të vlerësuar rast pas rasti, për të parë dhe sigurisht për të ndëshkuar me ashpërsi më të madhe të ligjit ato persona të cilët sidomos janë përsëritës dhe të cilët në kushte të mërsisht të dukshme dhe të rrezikshme për jetën e shëndetin e të tjerëve, sillen në mënyrë që nuk meritojnë të jenë drejtues mjetësh. Ju falenderoj shumë që ishit në studio. Faleminderit juve. Në bashkë ndërkohë mbetemi te informacionet e kronikës. Bashkëpunëtori i drejtësisë Nuredin Dumani ka zbuluar edhe të vëllain e tij si të implikuar në disa ngjarje kriminale të cilat kanë tronditur vendin dhe përballë hetuesve. I penduar i ka rrëfyer ndër të tjera se në atentatin e tre fish të vite më parë në Bradashesh i përfshir ka qenë edhe i vllai Dashnor Dumani. Nuredin Dumani, një nga bashkëpunëtorët e drejtësisë, ka implikuar edhe vllain e tij Dashnor Dumani në një ngjarje të rëndë kriminale. Bëhet fjalë për atentatin e tre fish të ndodhur në Elbasan në dhjetor të 2018-s, ku mbetën të vrarë Indrit Alibej dhe Arben Dylgjeri, vllai dhe xhaxhaj Erion Alibejit, si dhe shtetasi turk Erdal Duranaj. Sipas Dumanit, i përfshirë në këtë ngjarje është Dashnor Dumani, por detaje më të hollësishme mund t'i jap vetëm vllai i tij, që ka marrë pjesë në këtë atentat. Nuredin Dumani ka dhënë sqarime edhe në lidhje me rolin e një tjetër personi, që është arrestuar gjatë operacionit Plumbi Art. Bëhet fjalë për shtetasin Fatos Gosa, që përveç se akuzohet si personi që ka patur rolin e informatorit në vrasjen e Andi Zylyfit, të njëjtin rol ka patur edhe në atentatin e tre fisht. Por në seancën e ballafaqimit me bashkëpunëtorin e drejtësisë, Gosa ka mohuar njohjen me Nuredin Dumanin dhe i ka quajtur të pavërteta deklaratat e tij. Dosja Dumani është çështja më voluminoze në prokurinë e posaçme, pasi pjesë e saj janë disa procedime penale që përfshijnë 18 ngjarje të rënda kriminale, mes të cilave vrasje, grabitje me armë, vendosje tritoli, vjedhje dhe trafik të lëndëve narkotike. Pjesë e dosjes janë disa bashkëpunëtorë të drejtësisë, mes të cilëve Nuredin Dumani, Skerdi Tase, Uglen Halilaj. Më herët kanë bashkëpunuar me Spak edhe Henri Hoxhaj dhe Klevi Salla, por disa dëshmitë të tyre kanë rezultuar të pasakta dhe për këtë kanë humbur statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë.
Po të shohim të tjera informacione nga vendi. Amerika nuk ka ndryshuar qëndrim për Sali Berishën dhe i bën thirrje të gjithë atyre që bashkëpunojnë me të që të kenë kujdes. Dhe reagimi ka ardhur si mesazh për Gazmend Bardhin, i cili kishte deklaruar se ambasadat e kishin kontaktuar si kryetar të grupit parlamentar demokrat. Edhe delegacioni i Bashkimit Evropian tha se nuk ndryhynte në punët e brendshme të partive politike. Dy ambasadat kryet pozitës për çështjen e papërfunduar të zgjedhjes së avokatit të popullit nga parlamenti. Avokati i popullit nuk po zgjidhet prej 14 muajsh, për mungesë konsensusi mes palëve politike. Pasi ky pozicion për 3 ditë i është lënë opozitës dhe kandidati fitues duhet të marrë 84 vot. I prolon efektet me njëherë. Ndërkohë, Gazmend Bardhi po përdor të gjitha hapësirat që ekzistojnë për të mos e lënë bashës postin e kreut të grupit parlamentar demokrat dhe sot ai ka konfirmuar këtë me 27 firma deputetësh që ka dorëzuar kryetarit të kuvendit Lindita Nikolla. Ndërsa kërkesa e tij për të hequr Enkeleda Alibeaj nga Komisioni i Reformës Zgjedhore në seancën e sotme plenare nuk është pranuar nga majoranca. Rendin e ditës. Dhjojmë rendin e ditës. Zoti Sula. Edhe këtë seancë parlamentare, Gazmend Bardhi tregoi lulzim bashës dhe të tive sa i kryetari i grupit të deputetëve demokrat në parlament. Ku vendi në një situatë pa precedent, jeni duke e futur ju me që në fillim, a i dërgoj drejtuese së seancës një letër me 27 firma deputetësh që tregoni se kishin Bardhin kryetar grupi. Bardhi kërkoj që ky dokument të lexohej në kuvend, ndërsa për briti, indiferent, qëndronte prej momentit të parë Lulzim Basha. Çfarë ka kuvendi për të njohur këtu që konfirmojmë që kryetar është Gazmend Bardhi? Çfarë ka këtu si njoftim të ri? S'ka njoftim të ri dhe kjo u mbyll. Dilema e kryetarit të grupit demokrat do të duhet ta zgjidhë kryetaria e parlamentit Lindita Nikolla, në momentin që do të vendosë të lexojë opinionin e juristëve të kuvendit, se kush ka të drejtë, Bardhi apo Basha, që ja ka deleguar nën kryetares Flutur Açka e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Lumi i konfliktit mes demokratëve është hedhur edhe për një post tjetër për të cilin ata kanë nisur betejën, atë të bashkëkryetarit të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Bardhi me Berishën duan Oer Bylykbashin në vend të Enkeleda Libeaj, që mban këtë pozicion prej një viti e gjysma. Kjo çështje të votohet sot të dyja projekt vendime, pra të ndryshojnë të dyja projekt vendimet me konsensus. Sigurisht që ne do votojmë për ta zgjatur afatin, meqense s'kishim konsensus për kërkesën tonë të parë, dhe do votojmë edhe ndryshimin për bërjen e komisionit. Sot hecim me shtyrjen e afatit dhe vim seancën tjetër ndryshojmë edhe për bërjen ku mund të sjellim edhe ne ndryshimet tona. Lulzim Basha ishte në seancë që në fillim dhe pa të gjithë debatin e replikat që bën të Bardhi për të kërkuar ato që ai thotë është drejtëti, si më i mbështetur nga deputetët demokrat, por në asnjë rast nuk reagoi duke u treguar i qetë dhe indiferent ndaj betejës së ish bashkëpunëtorit të tij më të ngushtë dikur. Erdha në fund të Newsline dhe për ditën e sotme në faqen tonë të internetit abc.news.al, klikoni për të tjera informacione, mund të na ndiqni në Koreale dhe në Radio ABC në valët 105 FM. Ndajemi bashkë këtu.